الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين الله عز وجل فالندرين بريتي فالة دين كركم صلوات دا سلامة يدرقين محمد صلى الله عليه وسلم فمن ستي تندرش من شوق فتي فسنك dhe gjithë pasuesve të rrugës së tij deri në ditën e gjykimit. Masi që mbarum me komentimin e surës apo surës Nebe, sot do të vazhdojmë me komentimin e surëtun Naziat. Surja Naziat është surë mekase, e cila në vetë i ka 46 ajete kuranore, 46 ajete, e cila sure kryesisht ka të bëjë me ringjalljen, ka të bëjë me marrjen e shpirtit. Na treguam se surët Amme apo Nebe kishë bëjë domosdoshmë me ditën e gjykimit, me xhehenemin, me daljen e shpirtrave, me melaçet. Zot, natyra e njëjtë parafërsisht vazhdon, apo të njëjtat ajete, njëta përbërje parafërsisht vazhdon edhe në suretun Naziat. Por se surja Naziat fillon me betim, fillon me betimin Allahun të zëvegjel, dhe fillon dhe tëtë me qastin e parë që ka të bëje me ahiretin. Ndryshimi parë dhe përcjellja e parë prej kësaj dhunje në ahiret është dalja e shpirtit prej trupit. Dalja e shpirtit prej trupit. Dhe dhe tëtë jërasisht dhe tëtë komentet rreth kësaj sure dhe tëtë fatkesisht dhe tëtë shumë pak janë bome nga ana e djetarve apo shumë pak djetar apo shumë pak më mirë thonë hoxhallar ndalen edhe komentojnë suretun Naziat, që në vetë dhe tëtë është sure e rëndësishme që du dhe tëtë shdo besimtar të ketë parasysh dhe të merë mësime dhe yrnek nga kjo sure e madhe. Thotë Allahu Azze ve Gjell, Bismillahirrahmanirrahim, wan nazi'ati gharqa. Allahu Azze ve Gjell, dhe thotë është i gjithëfuqishmi, i cilë dhe erpaseri betot në krejsat e veta. Që erpaseri betot në krejsat e veta, për me tregu madhështin atyre krejsave. Dhe këtu në këtë rast, Allahu Azze ve Gjell betot me laqet, të sëtë me laqë dhe të janë të obligume me nxerjen e shpirtit apo me marrjen e shpirtit. Dhe rrasisht Allahu Azza wa Jalla betohet të këto me laqë për me tregu se këto krijesa që i ka kriju janë të krijume vetëm për adhurim, për të adhuru Allahun Azza wa Jalla, dhe se janë krijesa të sëtë asniherë nuk i kanë bërë mëkat Allahu Subhanu wa Ta'ala. Por se dhe tëtë nga natyra e timve, nga natyra e krijimit të tyre është që çdo urdhër të Allahut ta zogjel, ta zbatojnë dhe ta çojnë në vend. Ta zbatojnë dhe ta çojnë në vend. Edhe unë do të parashtroj sot pyetje. Kush prej jush e din çka do të thonë wan naziati gharqa? Apo shkurtimisht, suretun Naziat për çka flet? Ai ka shkuar ndonjë ndërmend ta mirë ta çelni Kur'anin në gjuhën shqipe dhe ta lexoni se çka do të thonë wan naziati gharqa. Thotë Allahu Azza wa Jalla, dhe pasha me laqet, të cëtë kanë mi marë shpirtrat e krijesave vrullshëm, në mënyrë tashpër, në mënyrë dvrasht. Dhe kjo është për qafirat dhe për mëkatarët e mdhej. Që Allahu Azza wa Jalla kam i urdhru që me laqet që marin shpirtin, ta marin shpirtin e tymve, dhe thotë në mënyrë të keqe, tronë, të vështirë, që ta shijoj azabin e ahiretit prej kësaj dunjoje, që të filloj të shijoj atë azab. Dhe rësishtë Allah Azza wa Jalla këtu në këtë rastat, edhe me laqet, pasha ato me laqet që kanë me nxerë shpirtin nga jo besimtare në mënyrë të ashpër dhe dëvrasht, me anë të sikletit, që do me thonën, ai prej qasët të daljes së shpirtit të ti, fillon, do të të fillon me shiju azabin e ahiretit. Para se të hinë në varë, para se të rinjallën ditën e gjykimit, por se kjo është qasti i parë dhe moment i parë kur njerëjo balafaqohet dhe tëtë me azabin, me azabet si pasoj e mëkateve të tia. Dhe era si shenjë e vdekje së mirë është dalja e shpirtit mënyrë të lehtë, dalja e shpirtit me kolajlëk,
dhe shenjë e shpirtit të keq dhe mëkatarit, kryesisht qafirit, thonë më mirë, është dalja e shpirtit në mënyrë të keqe, ku Allahu Azza wa Jall kalon nishonën këtë dunjo, që ata të cëtë kanë bërë mëkate, Allahu Azza wa Jall, që kur t'ju dalë shpirti në ftyrën e tyre, në vujudin e tyre, në sjelljet e tyre, në piskamat e tyre, me pa se kjo ka qenë njeri, së paku mëkatar, nëse nuk ka qenë edhe qafir. Dhe lusim Allahu Azza wa Jall që edhe neve dhe tëtë Allahu të mos në sprovoj me kësë provë të madhe, por se të na bëjnë nga ata që tëtë Allahu Azza wa Jall, wa nashitati nashta, thot pasha me laqet, dhe thot pasha të me laqet, që shpirtin e besimtarve e nxjerrin me lehtësim, e nxjerrin me kollajlëk. Dhe kjo është një përgëzim për muslimant, është një përgëzim për besimtarët, që Allahu Azza wa Jall betohet në ato melaqe, si kur betohet melaqe që e nxjerrin në mënyrë të vrullshme dhe tash për shpirtin, betohet edhe në ato melaqe që e nxjerrin shpirtin e besimtarit, e marrin shpirtin e besimtarit nga vujudi i tij me lehtësim. Allahumma na bëf fritënve. Që Allahu Azza wa Jall dhe thotë, si pasoj e veprimtarisë të tyre, si pasoj e veprave dhe praktikimit të fesë Allahu Azza wa Jall, qka ata atin bëvaqën një nishan, nishani të është përgëzues për ata, që është nxjerrja e shpirtit të tyre me kollajlëk. Dhe kjo është një nishan tjetër për besimtarë të mirë që kur japin shpirtin e tyre, e japin me lehtësim. Shpirtin e tyre kur e japin me lehtësim e japin. Dhe Allahu Azza wa Jall kalon nishane, jo rastisht të nishane përmendën në surën An-Naziat. Dhe Allahu Azza wa Jall betohet bilen këto melaqe, dhe nuk është e rastishme që kjo surë të fillon, do thotë, në këtë formë dhe në këtë mënyrë me anë të betimit. Dhe se Allahu Azza wa Jall kur betohet në diçka dhe për diçka, tregon vlerën dhe madhështinë asaj pune. Dhe Allahu Azza wa Jall e fillon procesin e nxjerrjes së shpirtit me betim në melaqe, që të regonë se është qasti këtë për ti, o ti musliman, dhe sa ti e bërë gati për të balafaqu me këtë qast dhe me këtë moment, ku në gjdo moment, në gjdo qast, ka mundësi që me laqa me ta marë shpirtin. Dhe sa na jemi bo gati, gjdo kush dhe të ti përgjigjet vetë vetës. Wasa bihati sebha, thot pasha me laqet, pasha me laqet, të cilët zbresin dhe hipin në qedhë vazhdimisht dhe pandalë, dhe të pasha dhe ato melaqet të cilët zbresin dhe të qarkullojnë në qelë e në tokë, të cilët lëvizin prej qelit në tokë e prej tokës në qelë. Dhe na fort mirë e dim se Allahu Azza wa Jall melaqet e tia dhe të indronë për çdo ditë. Ne dim fort mirë se dhe të para sabahut bëhet ndrimi i melaqeve, dhe se melaqet dhe rastisht këndimi i knusit apo djelit është si pasoj e përjetimit të këtij ndrimi që i shohin melaqet. Dhe rastisht do thotë ai këndim edhe ndodh. Dhe se Allahu Azza wa Jall vetohet në ato melaqe të cilët çka qarkullojnë qell tok tok qell. Dhe gjithë kjo tregon se Allahu Azza wa Jall do të ka kriju melaqe të cilët melaqe vazhdimisht lëvizin tokën qell. Për me tregu madhështinë Allahut Azza wa Jall dhe për me tregu çka madhështinë këtyre melaqeve. Dhe gjithë kjo është shenjë respekti, sepse fundi fundit Allahu Azza wa Jall betohet kudo që doaj, për çka do të çdo ai. Nga se ai është krijuesi i gjithçkahet, nga se kjo e drejtë i takon Allahut Azza wa Jall, dhe në këtë rast betohet edhe këto në melaqe, të cilët lëvizin pa ndal prej qelit në tokë e prej tokës në qell, do të thotë për lloj-lloj çështje, për lloj-lloj do të thotë arsye. Fasabiqati sabqa, dhe thot pasha me laqet, të cilët me laqe garojnë njëra me njëra të ndaj tjetërës, çka? Për të i marë shpirtat e muslimanëve për të i qunë në gjenet. O Zot na ban prej tyre. Që Allahu Azza wa Jall betohet në me laqe, të cilët me laqe kanë vetëm një punë, të bëjnë gara, të bëjnë tërka me njëri tjetërin, se kush ka me marë shpirtrat e mirë, të cilët shpirta i kanë nxjerrë nga trupat me lehtësim, se kush prej ta ka mi marrë ato shpirta mi qunë në gjennet, mi vendosë në vendin e tyre në gjennet, që të shijojnë të mira të Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe gjithë kjo të regonë se Allahu Azza wa Jall ka caktu me laqet posaçme, të cilët janë të shumta, të cilët bile garohen me zvete, se kush ka mi marrë
ata shpirtra të mirë mi qunë gjenet. Kush ka mi marë ata shpirtra të mirë mi qunë gjenet. Dhe gjithë kjo të regon se Allahu Azza wa Jall i donë ato robër të vetë, të cët janë gjenetli dhe janë shpirt mirë, të cët shpirtin e japin me kolaj lëk, dhe të regon se ato shpirtra i donë edhe me laqët shumë. Edhe me laqët atë shumë i donë sa që bëjnë gara me njëri tjetërin. Se kush ka me marë atë shpirt? Nëzitojnë, vrapojnë, nga rendin, se kush ka me marë dhe të atë shpirt i pari, me që dhe me vendosë në gjennetin Allahu të zëllë, që të fitojnë ato të mirat të cëti ka përgadit Allahu të zëllë për ato të gjennetli. E gjithë kjo të regonë se vetëm bëhu shpirt mirë, dhe për teje dhe tëtë, dhe për teje ko kriesat posaqme të cëtë kujdesën për atë shpirtin tonë të mirë, e të mos bojme nga shpirtrat e këqit të se shpirtra kur të kalojnë rreth me laqë do të mbyllin, do të hundët e tyre që të mos e ndin atë erë të keqe dhe atë erë dhe tëtë e cila i vjen erë stërvine. Fel mu deb birati emra dhe do të pasha me laqët të cëtë me laqë i kam kryu, i kam kriju për t'i zbatu dhe për t'i qunë në vend çka caktimet e Allahut Azza wa Jall, për t'i qunë në vend caktimet e mia. Kështu thot Allahu Azza wa Jall, fal mudabbirati amra, dhe thot pasha me laqet të cët i kam kriju që t'i qojnë në vend dhe t'i zbatojnë caktimet e mia. Edhe këto me laqet janë me laqet të cët dhe thot janë të autorizume për shijun, për nxehtin, për ftohtin, për erën, për era do thot, për frymën, për kodrat, për bimët, për bereqetin. Dhe Allahu Azza wa Jall tregon se për të mirën e juve o ju krijesa, un kam kriju lloj-lloj melaçe. Bile kam kriju melaçe të cilët kanë më përkujdes, kanë më përkujdes për çka? Për menaxhimin dhe realizimin e urdhrave të mia në kosmos dhe në tokë. Për të mirat e juve, që të keni shi, të ven shi kur keni nevoj për bereqet, të ven didhe kur keni nevoj për dil, të del bima nga, të bie fara kur ju keni nevoj për ushqim. Dhe se Allahu Azza wa Jall ka caktu me laqe edhe për kodrat, ka caktu me laqe edhe për detrat, ka caktu me laqe për qelin, ka caktu me laqe për tokën, për lloj-lloj nevojat e cëtë nevoje i ka njerëzimi. Dhe Allahu Azza wa Jall për gjitha këto nevoja tona e ka kriju me laqe të ndryshme, të cilat çka për kujdesen për neve. Dhe ajeti që përmend fasabiqati sabqa është me laqe të cilat çarkullojnë pa ndalë në tokën qell, të cilat i bin lajmët dhe i fshehin ato lajme çka nga shejtani të mallkum. Dhe i mshefin ato lajme nga shejtani të mallkum, nga se shejtani të mallkum çka organizohen dhe hipin njëra mbi tjetrën për të ndëgjuar lajmet që janë në qell. Lajmet që janë në qell, sepse lajmet në qell zbresin para se me zbrit në tokë. Para se zbresin në pjesën e parë të qellit, pastaj zbresin në tokë. Dhe ato përcjellje të lajmeve të cilat ndodhin prej Allahut Azza wa Jall tek melaçet dhe tek melaçet njëra ndaj tjetrës, çka hipin e xhinët dhe shejtani për mi dëgju. Dhe me anë të atyre lajmeve mundohen me u bë vezvese krijesave të Allahut Azza wa Jall. Dhe se Allahu Subhanahu wa Taala ka caktuar melaçet të cilat çarkullojnë vazhdimisht tokë qell, të cilat e kanë zbritur fillimisht vahin dhe shpalljen, dhe pastaj do të thotë melaçet të cilat i binë në tokë përcaktimet Allahut Azza wa Jall. Jo me të rëgjufur rajife, thët nat dit kur ka më ndodh dridhja e par, kur ka më bo fryrja e par në sur dhe ka më bo shkatrimi i par, o të të beuhar rajife, e pastaj thot pas asaj vion edhe një fryrje në sur, edhe një fryrje tjetër e cila është e dyta, e cila simbolizon në ringjallën përfundimisht. Kolobu jo me idhin wajife, në dit ka me pas zemra, të cëtë zemra janë të trishtume. Janë të trishtume. Zemra të cëtë janë të trishtume, dhe dridhen dhe rënqethen nga frika Allahut Azza wa Jall. E bësaru ha khashia, edhe syri dhe pami e tyre, është shumë me mahnitur, e mërzitshme, është e mërzitshme.
Jekuluna e inna le mërdudune fil hafira. E pas te kanë me thonën, jo muslimant, në shenë në nëshmimi të këtimve lajmeve, ka me thonën, si ka mundësi që na dhe tëtë mu rinjallë për sëri. E inna le mërdudune fil hafira. E idha kunna idhamen nëkhira. Si ka mundësi që na mu bo dhe të rikësimi jonë dhe rinjallëja jonë. E idha kunna idhamen nëkhira. Kurse të të neve e shtatë kanë mu bo hi. Kurse neve të kanë mu bo, kanë me na u bo e shtatë hi. Dhe plumë. Si ka mundësi gjithë kjo mundodhë. Edhe ketë mushrik, qafira dhe jo besimtartë. E thënë shenë qka në nëqmimi të lajmeve të Allahut të Zogjel. Edhe të betimeve të Allahut subhanahu wa ta'ala. E thënë gjithë ketë në shenë në nëqmimi. Si ka mundësi të të na murin gjallë. Si ka mundësi murin gjallë pasi që neve e ishtat kanë më në ubohi dhe kanë më në ushduk. Tilke i dhe në kërët në khasire. Ato kanë me thonë atër dhe thotë kjo ku thotë Allahu Azza Jall, edhe thotë kjo është kësimi në jetë i cili nuk ka kësim mbrapa. Kësimi në jetë i cili nuk ka kësim mbrapa. Për këtë shak jo muslimant kanë me lutën Malikin, kanë me thonë ja Maliku liqdi alejna rabbuk, kanë me thonë o Malik, Maliki i cili është dhe thotë i obligum pasashrish për kujdesin e zjarmit të gjehenimit. E gjehenimit kanë me thonë, ja Malik, liek dhe alejnë arabuk, lutë e zotin tonë me namit, me vdekna. Për këtë shakë, thëtë Allah Zogjel, tilke i dhe në kërët në khasira. Atër dhëtë kjo jetë, kjo rinjallje është e vërtejt dhe palo haqme. Fe inne ma hi e zëgjërët në wahide, thëtë djeni fort mirë, se pas asoj fryrjes nuk koma fryrje tjetër, është për qënë fryrja në sur. E cilë është frirja në surë, dhe në fund të Allahu Azza wa Jall, fa idha hum bisahira, e thëtë kur ti shofsh mas kësaj frirja, ata kanë me qenë në sahira. Sahira është mahsheri. Dhe Allahu Azza wa Jall, mahsherin e ka emërtu me emrin sahira, kurse fjala seher është muzgjum nga gjumi, me qeni kësjelt. Dhe këto Allah Zogjel thot e qunë në mahsherin me këthjelsi, me zgjim për i gjumit, për me tregu se në mahsher askan s'ka me kap gjumi, nga të rishtimi madhë që ka me kon. Dhe se në mahsher askush s'ka me pas mundësi me pushu. Deri sa të botë gjikimi Allahu Zogjel. Deri sa Allahu Subhanahu wa Taala dhe thot të mos e bëjt caktimin e ti. Deri sa Allahu Zogjel për qdo ka nuk e cakton vendin e ti në gjennet apo në gjehnem. Deri sa Allahu subhanahu wa taala mos mbajt ndarjen e të mirës ndaj të keqës dhe gjykimin dhe hasëmllëkin që është këtë dynjë dhe ta bëj gjykimin atyre çështjeve edhe në ditën e ahiretit. Pjesën tjetër të kësaj sure do ta vazhdojmë do thotë në dersin e ardhshëm, ku dashë vetëm ta potencoj në hadithin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që është përmend se mes dy fryrjeve në sur që kanë më ndodhur, si shitojnë surin e çip. Brin. Dhe të suri ka me qenë brin, i cilë dhe të tjetë këtë form. Dhe të tëtë për të frinë në te. Me maje të holë, dhe të tëtë me fund të gjonë. Që trishtimi dhe ndëgjimi ati zonët jetë maj madhë. Dalimi me fryrjes së parë dhe fryrjes së ditë, është përmend në hadithet e pejgamberit sa sem se ka me qenë 40 vite. Ka me qenë dhe të 40 vite, ku thotë Allah Zogjel, jo me tërë gjufur rajife, është fryrja e parë, thotë në ditë kur ka me ndodhën fryrja e parë, të të be uher rajife, e pas asaj ka me ardhën fryrja e ditë, ku mes këtive dy fryrjeve ka me pas dhe të të vakum prej 40 viteve. Vakum prej 40 viteve, ku me pas kësaj fryrje nuk ka fryrje tjetër. Nusim Allahu Zogjel që gjithna të kemi dobi nga këto ajete, që Allahu Subhanahu wa Taala të na merë dhe neve shpirtin me lehtësim, të na bëjë nga besimtarë shpirt mirë e të na mbrojë nga veprat e këqija dhe të ligat të cët i dhurojnë krijuesin ton Allahun subhanahu wa taala. Nëse ka dikush një pyetje na të drejtë.
Me siguri bazimi tim vash do të thotë këto këto do të thotë argumente, edhe pse nuk kam të lexuar me diçka se ata ku bazon, por më si është me brin, do të brini është një instrument për thirrje, do të thotë si përmendet në shumë ajete dhe në shumë hadithet pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, me siguri të thotë kanë marrën edhe prej pejgamberëve të mëparshëm, të cilët kanë paralajmëruar umetet e tyre për ditën e gjykimit, për lajmet e ditës së gjykimit, për vorin dhe kështu me radhë. Mase që te Beni Israil do thotë ka pas shumë pejgamber, dhe natyrisht do thotë edhe kanë shumë informata të cilët kanë të bëjnë me ditën e gjykimit, ata vetëm se më i dinë. Apo dikush se ka pyetje rreth surës An-Nabe që asaj që kaloj, mundi edhe atë. Apo nëse doni, do të thotë sot ka marrë me vete një hoxhë i cili ka shpjeguar tefsirin e tij në harimin e xhamisë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Kur pasi edhe kanë pas nderin që të prezantojnë ndërsa të tia, ku alhamdulillah gjeta librin e tij. Kjo e ka zanat autori Ebu Bekr al-Jazairi, që në fund të komentit të çdo surës i tregon dobit që nxjerrin nga ajo sure. Ato dobi si kanë përmendur, po nëse doni shkurtimisht do thotë mundi të përmendni dobit që nxjerrin nga suretun Nebe apo sura Amme, do thotë që është e njohur te ju. A do të lexojmë ato apo? Po. Ajo vlen të thotë kryesisht për jo muslimant, për jo muslimant. Dhe për besimtarët që janë mëkatar. Për besimtarë që janë mëkatar. Për kështë akë nuk është e thonë se vetëm jo muslimani ka me dhonë shpitin me vështërsi, por se dhe muslimani, i cilë është mëkatar, si ka bo gjënojët mëdhoja, edhe shpirti i ti dhe dëllë me vështërsi. Dere sa dhe tëtë vështërsin e dalë se shpirtit nuk ka njerin këtë dënjoj cilë nuk e shia. Sa që në hadithet për nga meri të sënën përmendet se do të dalja e shpirtit është sikur se nxjerrja e therrës nga pamuku. Keni pa me marr një therrë edhe me shtin pamuk, e keni pas sa problema në mënyrë problematike ndahet therra prej pamukut. E thot pejgamberi se dalja e shpirtit nga trupi i njerëzit, po foli musliman i mirë i devotshëm, është në këtë formë. Kjo është forma më e lehtë. Për këtë çast pejgamberi sa sa më ka shiu daljen e shpirtit. Dhe në fund të jetës së tij, në hadithe që përmendet, ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, inna lil mauti sakarat, inna lil mauti sakarat, ka thonë ah sa e rond që çenka agonia e vdekjes, ah sa e rond që çenka agonia e vdekjes. Thotë Aisha radhiallahu anha, i dilshin djersë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, u djersojke në ftohtë. Dhe agonia e vdekjes do të thotë moment dhe çast të cën e shion çdo krijesë përveç se një krijesës. Kush është ai? Shahid. Shahid është i vetmi i cili nuk e shijon do të thotë çka agoninë e vdekjes. Kurse thot pejgamberi sa sallam për ata se dalja e shpirtit nga trupi i tij është sikur se ka fshimi i mickojes. Keni pa mickoja kur të kafshon sa mundet me dhimbje? Vesh të shahidit, dhe më thonë, ashtu dhe lë shpirti. E thotë me pikën e partë të gjakët e cita bjen tokë, i falën gjitha gjënat për vetë se borgjët. Me pikën e partë të gjakët, i falën gjitha gjënat për vetë se borgjët. Dalit një mëgjës muslimonit dhe jonë simon në kërë shpirtit, se kam pas në lëtu tisa një dhe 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 shpirtit, për muslimonit dhe voqëm, fillon të këtë e gjishtë dhe të komës, tërsa vjen pjesë në
fiksu të të afrikos, pas e përin nakt, edhe bashkotat dhe shkirtu, se përin muslimon dhe shumë, së kërë që e cekët është, së kërë a Po, ato janë domethënë mënyra që tregojnë lehtësimin e daljes së shpirtit për muslimat që bëhet do thotë për me qenë më lehtë. Dhe ajo që ishte këtu poenta ose për muslimanin e mirë, do thotë dalja e shpirtit është shumë e lehtë. Ndërsa për jo muslimanin dhe për gjinahçarin Dhe thot, dalja e shpirtit bëhet me vështirësi. Kur themi me vështirësi, dhe thot, këtu e kemi edhe një çështje tjetër me përmend. Se shpirtin e keq, me laqet e marë, shpirtin e keq, apo më mirë, me fillu me shpirtin e mirë, me shpirtin e mirë, me laqet e marin në qelë. E marin në qelë dhe kalon në gjitha dyrët e qelët. I hapën dhe i qelën dyrët. Kurse shpirtin e keq, Dhe thot, nuk kalon në për qelë kërë marrin me laqet me vete. Sepse kërë marrin me laqet shpirtin nga trupi njërit, e marrin për të qunë qelë. Dhe shpirti i mirë kalon dhe shkon. Shpirti i keq, nuk kalon. Dhe miret dhe hudhet për plasit, majsi miret me vështërsi. Majsi miret në mënyrë të keqe dhe të vrasht. Me gjithat, ai kur nuk kalon qelë, thot për nga merë, sasone, e marrin dhe për plasin tokë. Prej qelit, në alëci e cida nuk matët me si, dhe nuk ki mundësi me paramendu, që aj prej pjesës së partë të qelit dhe më thonë të hudhet në tokë, dhe të hudhet si një gjonë e keqe dhe pavlefshme, në mënyrë që të fillon poshtrimi i ti. Shëni dhe më thonë që fara azabi ka aj cidi ban gjënohet, ban mëkate, apo Allahumë se bafë që edhe i ban kufër Allahumë subhanahu wa ta'ala. Dhe qëfar të kërtnimi i madh, qëfar të rishtimi i madh për ata që mbarin guximin mi bo me katë Allahu të azogjel. Edhe mjerë dhe vaj për ato musliman që thënë në qaftejme. Mjerë dhe vaj ato musliman që thënë kërti tush më zban me katë, a i thët ajtë se une dhe më thonën ka mu djekë për ketë, me ndonë se ajo pun kalon si kurse fjala. Kërti tush ajtë se une ka mu djekë, më së më bajt i mu gajlë, e ki a ki lecu vetë vetës haramen dhe gjinahën. Dhe kur thu ka mu djek, nuk është se vetëm djegja, përse para djegës ki shumë azabe ma të mdoja se ajo. Shumë azabe të mdoja. Kurse djegja, gjehenimi është kulmi dhe kulminacioni i dënimi të Allahun të azogjën dhe mëkatarve dhe gjinahqarve. A ma tala me ndonë, është nejmi duke i përmendën vetëm djerin e shpirtit, dhe thotë marin e shpirtit prej trupit qëfar azabe. Para me ndonë dhe më thonën, kur miret a i shpirtit dhe qohët në qep. Ku me laqët e qka kjere keqe, qka kjere e poshtër, e rëndë. Zotë, në veritën nga era e mëkatarë, nga era e shpirtit të qafirit, në veritën. Dhe nuk ja qenë në dyrë të qenë dhe përplasin tokë. E gjithë kjo, alo s'ka fillu azabi i vorit. E gjithë kjo, do më thonë, alo s'ka fillu azabi i gjehenemit. Alo s'ka dalë në mahshet për të gjiku. Ku s'ka gjumë, deri sa të vjenë, dhe zotë, gjikimi. S'ka gjumë, s'ka pushim. Veç me prit, vetëm se dita e gjykimi me skrisa ka me ndohë 70.000 vite, ka me zgjatë. 70.000 vite. Për mu bo gjykimi në darje të mirës ndaj të keqës. 70.000 vite, si që thotë Allah, fe idha hum bis sahira, edhe kur të shokët atë vetën mahsher, e sahira ku s'kanë me fletë, s'kanë me pëshu, 70.000 vite. Edhe ti merë guximin me thonë, Hace, unë e djegna me gjenëm, e bëj qefin tem, po mase qka të dojnë të ndodhe, fjallë të cët, ka mundësi shpesher me arrit edhe dërin kofër. Muslimoni cilë e band me vedije ketë, dhe është pak, pak logikon mirë dhe shëndosh, kur të kuptoj se në ketë formë i ka legalizu haromin dhe e ka leju haromin, kjo është dalje prej fesë, duhet mi dalu dy mesele, pse na kemi thonë një haram është i madha për i vogël, Nuk do me thonë se ti dush me legalizuat. Shumë është problem kur thuish se harami është kur gjon. Ti faktikin shke tras ki dalë karshi fjallës së Zotit. Allahu Azogjel ka thonë se kjo nuk ban, ti ki thonë ban. Që është kufër dhe dalë prej fejsë. Por se besimtari mundet me arsetu, valla me thonë e kam nefësin e nishtë, gabova, uguta, umashtrova,
Po. A do të thonë hajse kur gjon nuk është kjo? Hajse kjo do të thotë e lajën e veten në dunjë i paguaj vet. Do thotë këto janë mashtrimet e shejtanit, që shpesh herë arrin deri në kufër duke mos qenë vetëdijshëm muslimanë. Dhe për këtë çak shfrytëzojm rastin dhe momentin që më atërheq vërejtën muslimanëve që të mos bëjnë asgjësimin e mëkateve. Dhe se mëkati është mëkat dhe gjuna, pa më parasysh masin dhe madhështin e ti. Themi është gjuna, është haram, dhe asaj dhe më thonë duhet më largu me gjitha mundësit që i kemi. Por thonë. Vallai nuk e di. S'm ka rad diçka me. Shtopi lutjes së Allahut, sallallahu alaihi wasallam. Çfarë është lutja? Që ndarë shit që nga si më në kozit. Po. Unë e di. Po. Unë e di. Po. Sallallahu alaihi wasallam. Po, pas ka bënë lutje, do të thotë që muslimanu po të dërgoj shpirt, ajo më shpirt të të ajo më në atë. Po, jeni atë la po dëmi sekret. Po, nuk më ke. Në momentet e vdekjes nuk ka ndonjë lutje që ta përmend se ka bëu Zot shpëtoi umetin tëm nga agonia e vdekjes. Nuk ka diçka të tillë. A? Po, po. Nuk ka ndonjë lutje që thotë o Allah, lëcoja umetin tëm agoninë e vdekjes. Nuk nuk më ka. Vallaj, une, kam i sinqert, kam lexuar rreth kësaj, po nuk e di është hadith ajo se besimtarit të mirë, zot me laçe, apo është koment i dietarëve për këtë çak nuk mos më zini për fjalë, përmendet se besimtarit të mirë me laçe kam i dalë në pamje të bukur dhe të hijshme. Dhe kjo si duket është koment i ajeteve që nuk kuptohet se besimtarit të mirë, të cilët shpirtin ja marrin me lehtësim, i dalin me pamje të bukur. Me pamje të hëshme, e cila do thotë faktikisht komunikimi i asaj krijesë atij shpirti me ato melaçe është më i lehtë dhe më i mirë. Sikurse kur rrin afër një njeri të cilë është i bukur, është i pastër, i parfymast, normal që dhe të tëtë në aspektin psiqik dhe të tëtë jemë maj gatë shumë e komuniku matë, që sa një njeri cilë është i përdim, i veshtë në dzejës, dhe të tëtë i pa njohër, i pa lam, i pa drejtum, komunikimin matë e kima problem. Dhe një të formë, Allah Azza wa Jalla dhe të tëtë edhe me laqet, për shpirtin e mirë dërgon me laqet mira, teshme, të bukura, dhe me pamje të mirë. Për shpirtrat e këqij dërgon të thotë melaçe të cilët janë të thotë të pahishëm, të cilët janë të trishtueshëm, që do të thotë shpirtin ta marrin në atë formë mënyrë trishtueshme dhe të keqe, sikurse janë do të thotë melaçe tuan nazi atë karka. Se do të thotë kanë me marr shpirtin me anë të mënyrë të egër, do të thotë. Allahu ala. Me kanë ata kohë shpirti? Shpirti një apo në dërë? Po. Më njerë me Allah apo në ditë gjikimit? Ja, në ditë gjikimit. Po. Në ditë gjikimit anë gjë? Në ditë gjikimit anë gjë? Në ditë gjikimit Allah hazë dhe ka me bo dhe tëtë gjikimin mes njerëzve. Pami Allahun të zëgjel ka me ndodhen në gjennet. Po, pëse ka takim nuk do më thëmë se s'ka pamja. Po, që Allah i do të mërë gjitha në shpila, këtë e thëmë. Po. Edhe melek, do një që e do të... Cili melek do t'ja mërë gjithë shpila. Edhe a i do me si të mundë. Allah i do t'i thotë të melek, a ka me t'i kushme, dhe me shumë. Thotë merë shpilin të atë. E vërtet është. E vërtet është. Po. E vërtet është. E vërtet është.
Edhe në fund Allahu Azza wa Jalla thot bën therjen e vdekjes. Ka me therë vdekjen. Që tregon do të thot simbolikën se s'ka më vdekje. Sikur se kur e ki një kinç e therë edhe mos osht maj. S'ka. E njëto është edhe me vdekjen që Allahu Azza wa Jalla ka me bo therjen e vdekjes në ditën e gjykimit. Po, në formë denës. Në formë të denës. E vëllë, gjenëmni kanë më lutë, kanë me thënë, o, Malik, lutë e Zotin tëmë të në mysë, të vdesën. Kale, këse u fiha, wala të kellimun. Kanë me thënë, rejni plasni atë edhe mos falni. Edhe nuk ju përgjigjemi. Që me qenë azabi më i madhë, kanë thënë komentatorët të Kur'anit. Se është shumë nënçmim për dikan azabi madh që ai ti drejtohet në ballë flet diçka ti nuk i përgjigjesh atij. E Malik ka më thon qala khsa u fiha wala tukallimu. Ka më thon rini atë. Vlojni djeguni edhe kurkus ju fol ju. Kurkus ka më përgjigj ju. Allahu na ruaj prej kësaj. Gjumon, arëshme dhe tërë dhe të flasim për Musën a.s. se vazhdojnë surja. A kini ftoftë dhe sot kalë zëni? Jo, so ftoftë, apo? Se këtë qymet mëjnë edhe qëtime për nga t'juve. Kalzënjeve që a kemi fëtoft. Ky mezhlis është i qelë, është mezhlis muhabeti. Dhe të kështë që këto bot muhabeti që zbot në gjami. Për kështë që dhe i kemi bo këto not, lirisht dhe të kush ka ka, nëse s'kini rreth temës që kemi folë, kini mundësi dhe më thonë në parashtu dhe pyetje tjera, që s'kam bëjnë me këtë temë. Kërësori janë du të pisë diqka, se nuk jam të zxanu shumë, apo? Është tamam dhe të pa... Pa e hub konceptin e kuptimit të... Dhe më të da, kime rejf t'i kana? Dhe më pyrja dhe gjarën, me një kohë, në nësi, më rëgohën, pak në matën të shimë, që është të kje e kakë në një të shimë? Gjarën. Gjarën, bollë, që shëtë shimë, gjarën, që shëtë shimë, gjarën, që shëtë shimë, gjarën, që shëtë shimë, Ja, s'ka të vërtet, ajo është do më thonëm Nëse djek se zban me djek, kush me mit Që në derën dikush? A dini se nuk ban me djek insektet Sot për nga meri së sëllëm La ju adhë dhe bu binari illa rabbu nar Se nuk dënon me zjarë Për vëtë si kryu si zjarëmit Me zjarëm dënon veç Allahu Hazogjen Kështë që shka të që është kryej se gjallë Nuk ban me bo djegje nësa. Qoft bubrez, qoft mi, qoft qen, qka të që është e? Nuk ban me bo djegje nësa. Edhe nëso është gjarpën, e mitat, edhe është tim dhejt që mos i vere era, apo dhe një kafë shqeter. E cida është e damshme, cida është dhe të të rezikshme, mitet edhe vëroset në dhejnë, tokë, që ti mos ju ban dam njerëzimit. Që a ke ma beti edhe njerë, ma beti gjapë nësë ashe. Në falë se, dule ajo me shumë komë atë edhe. Minimo, poshën se gjdo shpik, ka ka një gjapë në cilë të mëronë i x punë. Ndoj, besi me kohë, në të rrimi po, a po një të, a ka të shara një të matë, që a gjithë rezistën të dhime, gjatë një shara një të në shpikë të tona, Me mendu se çdo shtëpi ka gjarpën dhe të mbron ai gjarpën prej të këqijave është shirk. Sepse prej të këqijave të mbron veç Allahu Azza wa Jalla.
Për të mirat të qënë veç Zotë, veç Allahun subhanu wa ta'ala. Gjarpë nuk bjetë mira, po nuk bjetë keqe. E dyta, nuk është e vërtej se gjdo shpi ka gjarpën, gjarpën shpije. Por se ka mundësi me bo vaki që me dalë gjarpën dhe një shpi. Atër ka regula fetare si du të me trajtuat gjarpën. Për nga mirë sësëm në kam su që ne ati gjarpëni, tre herë mi thonën dil dhe largohu prej shpis. Se ka mundësi me qenë gjenë. Se ka mundësi me qenë gjenë. Në që fëse mas tre herëve nuk largohet e gjarpën prej shpis, atër themi bismillah edhe e vrasim, e mysim atë gjarpën. Sepse gjarpën është prej kafshëve, të cilët kafshë, e cila kafshë vritet edhe me ihram. Për qatë, dhe thotë, një ihram zban me gjujtë. Ama një ihram ban me vra luonin, nëse të sulmon, ban me vra akrepin, ban me vra edhe gjarpën. Një ihram, po thamune, qka ti i ki ndalu me, dhe thotë, 99% gjërave të cilët i ki halal. Një ihram këto ban me vra. E jo më në shpit ka dalë gjarpën, këtu shte une, dhe thamë, ka dalë se ki gjarpën është i mirë, naru neve për të keqës, kjo është shirkë. Po që, nëse une nuk me ndoj kështu, ka dalë një gjarpën, si musliman, qka du të me bo? I thu tre herë, largohu prej shpis. Nëse mas tre herëve, a i nuk largohet, dhe qëndron për sëri, vazhdo në qëndroj ati, atër e mitat. Pse në rrug me dalë gjarpëni, e mitë më njerë, me të parën, si thu tre herë, sepse a i nuk ka dalë në shpe. Nga se, dhe të të këtun këtë rast, për nga me e sasënëm, ka të regu se, ka shonsa a i gjarpën me konë gjinë. Ndërsa në rrugë, ti së intereson a o gjinë a o gjarpën, dele e mitat. Normal, ka dalë në dhe sen. Nuk do me thonë kjo, që na shtosh kina më organizu, kina më ngarin gjarpërit në për livadhe. Ja. Të ka dalë në rrugë, e mitë. A më në shpi, ka dispozitetën nga se ekziston mundësia që a i gjarpën me qenë e gjinë. Dhe thonë me qenë e gjinë, në këtu në këtë rrasë, dhe me thonë, ka regullë fetarë, si kurse e përmendam pak më herët. O, belka, Allah e të rritë pizarë me gjenemit. Se kizarë me ma kujtesh të të bëjt do atërti. Shtaj, belka dhe gjdo kush që i ka ndimu belka, se di? Ma shtu lehtë. Bardhezi atë i na i, ma mërë, shkejt. Zë, dhe i kjo, ma me e pizë, në që. E, në që e që e kam një. Na sot kem të vënu qaj, pa o thamë, pa e vetë gjematën mësë me bo, është tamë. Kina mundësi me bo qaj, këtu qaj nik t'i kemi. Nëse dojni, konobari është të edhjuna, po? Po, i kemi. Nëse dojni qaj, deri se në arshë, mullem e po qaj. Po shtaj, daj, bëjmë dhe një babin këtu kërta në njësme këta. Ju vetri, unë e di, du të nëjë dërës për nusë, këtë me bëha majtë këta. Si rrinë këtë me likonë, më sani. Ta shumë nga qitapi që ka thot. A maherë që ka thot e? Shumë, me një vartë të gjithë të shumë beshtë. Kër të shumë në vështetuja të nastë. Këta të rritë me bluetooth i shokë, mështë e mësa vetë. Aleikum salam. O, ka nëzhej ka ju në tonë më interesant. Ha? Po, nuk është shtaft, ja. Jo, se jam të ju, po me jatë me, për qatë jam të ju vejtë.
Po kina në dhe një bëri që aty është, a mujna me qatë me zgjatë pak? Ja. Ka mundësi? Se e shek, ku është ati në gjitë? Jo, ja. Po dhe pëse jo? Që qatë mujna me... Po mura për gjonë të për atë nëse... Sa ja, onë është në zemë, a se dhe të mujnë në përshetar në zemë, a këtë në zemë, Po dhe? Mune edhe një copë me jashtu? Jo, me e parë edhe një copë një metrë në shqisë. Ose një metrë? Një metrë. Dë metrë dhe Me marë një metrë edhe që ketë ta më më bërë. Edhe delë ma. Delë ma që këto delë. A më une këtë unë zë në tërë? Dhe më mëtë një që metrë. Dalë, dalë që ati une, së problem, dalë ati në shamë. Nuk ka problem. Jo, që dojë e parë në zedi, dhe? Ja bëjmë veçani, veç hajtë në Se bushi bose që shëndzemë të amë, që të dhëtë të pjesë në zemë? O, zë pjohë, zë dhe... Ja, unë së jam të angu, unë së gjëzë në rritë më dita. Ftof të kam. O, zë në më në të ati ofte, më shenë një kësa ofte. O, zë se kuptaj, o, zë në në qinë ati i thonë të amë shere. Po, në qatë me ndova, ti... Po, edhe me sa të shkëtë, në shkëtë qesë në një kësë. E kiri një herë, o, dhe për e më shkëtë e fërë në këtë amë Ti sunën kollaj, tu arë ti druaj e ban një kruk në atonë, ti është ti druni këthej të apet ka këne tonë. A i të një sunë? Për arë e fonë një sunë. Si sosë më dhe mund një sunë dhe nëtë? Zëte, ku të kena? A në këmë sërë. Aleikum selam, kalın işte mi? Dalesin, dalesin.